Hoqja pantallonat, Ermalma Maqi dhe Cubi tregojnë takimin e parë, direkt në shtrat. Ermalma Maqi dhe Cubi Metkaj kanë qënë brëmjën e dishme të ftuar në emisionin e Bora Zemanit. Kur aktori e njori është bashkuar të ftuarve të tjerë në studio, Bora Zemani e pyeti nëse njëje më parë me Elgi Dodën, Marcela Qibukaj dhe Ermaljen. E këtu ndërhyku i fundit, i cili në fakt tregojnë takimin e parë me Cubin. Aktorët janë takuar për herë të parë gjatë viteve 2010-2011 gjatë një skeçi në krevat, ku Ermali duhet ishte vetëm e të brëndshme. Në vitin 2010 ose 2011 ne bënim një skeç show atëherë me Juli dhe Gentin. Kjo ishte aktore e re atëherë dhe kishim skeçin për të xhiruar në një vilë. Unë shkoj, por shkoj vonë. Unë me vrap isha i sikletosur, ishin futur të gjithë kamerat, dritat, skena ishte në krevat dhe kjo ishte e futur në krevat, e kështu që unë vihej pantallonat dhe do dilja me brek. Pas jesh pantallonat u futa në krevat dhe e pyes si kalove mirje, fillojmë, e ke mësuar tekstin, tha Ermali mes të qeshurave.